të dashur miqë, mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Olta dhe Kiara janë dy banorët që publiku kërkoj që t'jenë në nominim kokë më kokë kësa jave. Ky vendim nuk u prit mirë nga Luizi, I cili u shpreste nëse është Kiara ajo që do t'eliminohet, atëherë edhe I do t'i bashkohet asaj, pavarësisht biletës së kthimit. Nisur nga kjo situatë, Fotinia shprehur se do dalë ajo në mënyrë që të prishet nominimi, mirë po këto fjalë të banores nuk janë pritur mirë nga Luizi, I cili u betuar nëse ajo e bën një gjë të tillë, ai nuk do t'i flasë më me gojë. Po e bëre unë nuk të flasë më me gojë sa të kem jetën, kaq. Unë po të them nuk të flasë më t'i bëj çfarë të duash, dëgjohet I thot Luizi Fotinis, pasi kjo e fundit kërkoj t'i prishte nominimin e Kiarës me Olten, dhe të ishte ajo që do të largohej. Me sa duket, Luizi nuk do që të ndodh e njëta situatë si me Bledin, ma dhe disa prej fansave mendojnë se ajo që Luizi po kërkon është që Kiara të largohet nga shtëpia, por nuk mund të thot këtë gjë.